Qeveria Gjermane dhuron për zonat e prekura nga tërmeti 4 milion euro. Fondet do të përdoren për rindërtimin e shkollave dhe ndërtesave të tjera publike në Tiranë, Durrës dhe Kruj. Në prag të festave të fund vitit, nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Edi Durham në Tiranë shpërndan dhurata për bashkëmoshatarët e tyre në shkollën e re të Kënetës në Durrës. Rreth 200 pako me dhurata, me mjete mësimore, u janë shpërndarë nxënësve të cilët mbyllën mësimin për këtë vit. Ne kemi një traditë, e bëjmë vit për vit, po ky vit kishte një arsye më tepër për të organizuar në mënyrë masive në shkollë. Kishte edhe një qëllim që ne duhet u gjendeshim pranë disa familjeve dhe disa fëmijëve që ndoshta mund kishin nevojë më shumë se sa të tjerët. Zëvendës ministra e Brendshme Rovena Voda vlerësoi angazhimin e fëmijëve të shkollës Edi Durham për të qenë pranë fëmijëve të prekur nga tërmeti. Prandaj gjithë ky solidaritet i fëmijëve është një shpresë për të ardhmen, një shpresë sigurisht që jeta vazhdon, por edhe fakti që jemi të gjithë bashkë dhe të gjithë bashkë ne mund t'i kapërcejmë këto momente shumë të vështira. Ndërkohë ministri Bledi Çuçi vizitoi banorët e prekur nga tërmeti në Manc, të cilëve u premtoi se qeveria do të garantojë bonusin e qiras deri në maj të vitit 2021.